Kandidatja e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, prezantoi programin në lagjen 15 të qytetit në zonën e Spitalës. Duma tha se do t'i jepet zgjidhje emergjente problemit të kanalizimeve dhe ujit të pishëm, ku brenda 6 muajve do të ketë të paktën 3 herë ujë në ditë, dhe zgjidhje problemit të kanalizimeve brenda një viti e 8 muajsh. Përveç se tham kanalizimet dhe ujrat, problemi mbeturinave dhe ju e keni shumë afër, është një problem emergjent, shneti dhe shneti për turizmin dhe për qytetin. Është e pafalshme që të konceptohet që një qytet turistik t'i djegi plerat. Është e pafalshme të konceptohet që një qytet turistik të ketë Porto Romanën pjesë bregdetit, mrekullueshme ta ketë zonë plerash. Është shumë e rëndësishme të fillojmë projektin ton pastrimit mbeturinave dhe riciklimit mbeturinave. Sistemi pas 21 qershorit do të jetë në çdo 150 metra do të kemi tre kosha plerash me tre ngjyra të ndryshme ku do ndajmë plastikon, nga qelqi, nga kartoni. Kandidati demokrate tha më tej se do të ndalet masakra ndaj objekteve historike dhe ka një projekt për rivitalizimin e siteve arkeologjike. Ajo që do bëjmë bashkë, përveç se do ndalojmë këtë masakër, është të rizgjojmë qytetin antik. Të gjitha tjerat do jenë në planin tim të dorës parë për t'i pastruar, për t'i rrethuar, për t'i ndriçuar. Një pedonale e madhe që do të ndjek gjithë murin e vjetër, do të shkojë drejt markatës antike, do të shkojë drejt të 18 siteve që ka sot qendra e Durrësit. Një shqetësim për banorët ishte edhe siguria në shkolla, ku kandidatja Duma tha se projekti i saj përmban ngritjen e një grupi special të policisë bashkiake për të ruajtur shkollat. Ajo tha më tej se pas 21 qershorit qyteti do të çlirohet e do të ketë dinjitet për të gjithë qytetarët. Dhe do të ndërtojmë një grup special policisë bashkiake që sigurohet se kush i shkon rreth e qarkë borit shkollës që rrjo rranë herë në gjimnaze është problem për narkotrafikun. Kjo dhunë që ushtrohet në gjithë qytetarët e banorët e Durrësit është një dhunë e cila nuk do ekzistojë më. Një dhunë e cila pas 21 qershorit do jetë një çlirim absolut dhe do jetë dinjitet për secilin që bën punën e vetë